Alo, Zoti Luciano? Po. Të manga gazetashqiptarja.com, që më Admirina Peshi. Po. Neve në kanë ardhur në redaksi disa foto, sot për të projektin e objektit që do ndërtohet në Gjirokastër. Të projektin e kishit bërë ju. Doja t'ju Po. pyesja, ju ka, do të thënë, është një kërkesë e Institutit Monumenteve të Kulturës, apo ishte projekti juaj individual? Shiko, unë dhe nësot që e indi shka, kjo tempo bëhet shumë politike, dhe në qo se do një të sjeroni këtë gjë, e sjarojmë pas 23 qëshorit, dhe se zhë diskutim që po bëhet tani, po me shumë nuanta politike. Unë po të pyesë, unë jam Dhe, gazetare kulturës. më falë, dhe unë të kuptoj shumë mirë, po në këtë moment, sa më shumë të fitë diskutojnë me këtë gjë, zhë gjë me ngjyra politike, edhe unë nuk kam dëshirë që në zhë gjë që bëhet, apo zhë gjë që bëhet të marrë ngjyra politike. Ti je specialist Që i të Institutit lutem shumë, Monumenteve? kurdo? Je specialist i Institutit Monumenteve apo je i pavarur? Je i lirë. Shiko, pa me thash, që se do një sjarimin, sjarimin pas datës 23 qëshorë. Dhe nuk e kam asë një vëj problemi për të dhënë sjarimin në të gjitha drejtimet. Po më vjen shumë keq që zëgje përgaloni në politike dhe në plan personal. Unë nuk kam... Nga mënyra se si, nuk jo, po nga mënyra se si trajtojnë gjëra, se së shteti shqiptar, ka shumë tema dhe element me unë që për të trajtuar dhe për të diskutuar që e vle, dhe tani ju ka dhe një membre, sënë të aktuar, keni në gjithë diskutim në anë politike, dhe do të mërë me personat dhe që në anë politike, dhe më vjenë shumë të që për të mënyrë se si për i parashtroni gjëra. Më falë që të... Jo se kam dhe një gjëra. Por, unë jam vetëtare të të kulturës, edhe të shkruaj për monumentet e kulturës, dhe kam të dëshirë të dojë të gjë, pra ndaj të marrë dhe duha të... E dua të të Jo, ju shumë i bëni që bëni punën tuaj, po puna juaj nuk bëhet në këto 20 vitet e fundit, sepse po vjen dhe gjërat kanë goxha kohë që janë, dhe nuk mund të fokusoj gjitha gjërat në 20 vitet e fundit. Pa me thash, dhe nuk më pëlqen, një sekund, dhe nuk më pëlqen që të vazhdoj kjo temë diskutimi, për t'i dhe ngjyra politike. Luciano, edhe një, projekti është miratu në prill, nuk ka shumë kohë, tani e... Po pra, atyre pëse se diskutuaj që në prill, ku projekti është miratuar në prill? Jo, më vjen shumë keq nga më... Jo, tani u morë vjesh, ku njeri ti që dhe gazetare dhe mandë për kulturën, interesohet në zdo kohë për kulturën. Unë gazetare dhe pash në mes e Gjirokastrës një monument që pëngrije, një ndërtares që pëngrije nga zero. Me tulla të kuqe dhe kjo më bëjtë... Jo, nuk pëngrije nga zero, se aty ka qenë objekt e egzistus. Kur ka qenë objekt? Ka njës fundi? Ka pasu ka njës fundi një objekt aty? Jo, kanë qenë bodrume dhe një nderuar. Prandaj po them që çdo gjë është mbështetur dhe konform gjitha rregullave. Lutem shumë, nëse doni të sqaroj, sqaroj pas datës 23 qershor. Pa asnjë lloj problemi. Më vjen shumë keq që po ndratoj, më vjen shumë keq që po ngatrohen specialistët me politikën. Po prandaj po them, ka nevojë të ecë përpara. Jo të kapen pas disa elementeve të caktuar ku dhe politika dhe specialistët ngatrohen. Un kam frikë mos ka urdhëruar dikush për ta bërë, prandaj më atkita. Si? Unë mendova mos të ka urdhëruar dikush për ta bërë atë projekt. Sepse unë Po tani nuk janë gjëra që zgjidhen në këtë moment. Pa kuptoj. Ma kupton? Po nëse Si që prandaj po them dhe në vend i zgjidhet gjëra në këtë moment më shumë i keq informon. Unë kam idenë. Prandaj një çështë jeni vërtet kaq i interesuar, ju lutem shumë mos më fusni në këtë mes kot. Të kuptoj shumë mirë Luciano, po nëse njëri jam unë specialist jam unë, s'kam domosdoshmë të ngatroj me politikën. E kuptoj pra, po nëse të ka urdhëruar apo vonda, ndryshon puna, nuk është një lloj si një projekt që ke tani përkira. Nuk është ju fazë një, nuk është një momenti që të diskutojnë gjëra të tilla. Gjëra të tilla i diskutojnë pas datës 23 qershor me kënaqësim më të madhe. Dakor, nuk do të marr pak. Dhe flasin sa të doni për kulturën. Dhe për çdo gjë. Dhe më vjen shumë keq që i ngatroni specialistët me politikën dhe në këto momente. Po nuk të ngatroj, është ngatroj. Po jo, vin diskutimet e tilla. Prandaj po them. Se ju qëse doni këtë vend, mos e ngatroni kulturën me politikën. Unë thëmë se deri mas 20 qershorit përfundon këtë dinë, ndoshta nuk ishte vita të të përkoni maj gjvonë, për ndaj të marra në këtë moment. Shiko, përfundon këtë dinë, dhe ati nuk jam unë e që vendë dhe zgjerat. Por, gjithë mojnë që ose një diskutim ka vend në zdo ko. Jo, të me ndimin tim. Me të bëmë në po më të bëjë dëmi, dhe ne... Dëmi nuk bërë, nuk bërë. Je, për jo në momentet e fundit dhe të nga toni dhe specialistët me politikën. Më falë tani, edhe... Të lutem shumë. Dhe si që këti familje, një sekund, si që këti familje, ka më familje. Dhe kur për gjithë të koja mbajtë të lakë politikës, të lutem vë të nga toni tani me politikën.
Nuk të nga tërëdhën me politikë, nuk bëj punën të që zhëtë. Jo, po, ideja është që zhë punë që të bëhet në moment të caktuar, në kod të caktuar, dhe pa i futu gjerat në rastin personal. Luciana, në vjen shumë. Të lutem shumë, mos në që kuftoni. Të kuptoj shumë. Nuk dhe asë për të sheur, asë për të... Të diskutoj në moment të caktuar.